Jo, problemi është që këtu nuk është çështja se kemi të bëjmë me një protest që organizon opozita. Faktikisht, opozita e vendit nuk është Sali Berisha. Kjo është një protest që do të bëjë Sali Berisha. Tani një njëri i cili de facto është i dënuar me burgim të prietshëm, por de jure nuk po realizohet edhe do të gjendet mënyra që të realizohet dhe kjo, pra një njëri tillë nuk i ka ngelur gjë tjetër, sepse gjithë faktorët, do më thënë, ata që realisht të mbështesin që të vishë në pushtet, faktori t'il janë populli shqiptar, faktori t'il janë faktorët ndërkomtar e të tjera, faktor kryesor janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë, do më thënë, alati strategike më i fuqishëm i Shqipërisë dhe ne atje e kemi mbështetur fort kokën, sepse kemi arsye, pse kemi mbështetur kokën atje, kur të thonë që nuk vjen dot më në pushtet, kur të shikosh gropën e zverkut do vish më në pushtet, pra një njeri i tillë pa shpresë, atëherë ai si ka ngelur gjë tjetër, veç se, domethënë, merr edhe abuzo me njerëzit.